إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Me vërtet falënderimi i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Ata të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e ka udhëzuar nuk ka se kush ta humbë. E ata që Allahu e ka humbur nuk ka se kush ta udhëzojë. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetëm dhe pashok është ai që e meriton adhurimin. Dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. Thot Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ja ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut një frikë të vërtet dhe mos vdisni vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu thot Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ja ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. O ju njerëz, friksohuni Allahut krijuesit tuaj, i cili ju ka krijuar ju nga një vetvete e vetme, Ademi alayhi salam, dhe prej ti krebashkëshorten e ti Hawa, dhe prej atyre të dyve krijuar burra e gra. Friksohuni Allahut me emrin e të cilit përbetoheni dhe ruani lidhjet tuaja farefisnore, se më të vërtet Allahu është mbi umbiqyrës. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ja ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut dhe flisni fjalë të drejta. Ju amundësoni ju Allahu i lartësuar të veproni vepra të mira, e kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, më të vërtetë që ka fituar një fitore të madhe. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فيالا ما يميرش فيالا الله عز وجل. Ullëzimi më i mirë është ullëzimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë risit në fe. Çdo risi është bidat dhe çdo bidat është në humbje dhe çdo humbje është në zjarr. Vëllezër të nderuar, qëndrojmë sot në fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala, në të cilën thot: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. الله سبحانه وتعالى نكذاية كرانور أتركون برنية باز ترنسيشمه që duhet ta kemi të lidhur në besimin ton, të qartë në rrugtimin ton. Kjo bazë është vlera, rëndësia, dashuria e shokëve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dashuria e tyre, vlera e tyre, pasimi dhe ndjekja e tyre. Was-sabiqun al-awwalun, të parët, ata që ishin të parët e nxituan në besim, min el muhajirin e wal ansar, emigruesit dhe ansarët, muhajirunët që emigruan nga Mekka në Medinë dhe ansarët të cilët priten besimtarët emigrues nga Mekka në Medinë. Besimtarët e parë, muhajirunët dhe ansarët, walladhina ittaba'uhum bi ihsan, dhe ata që ndoqën rrugën e tyre me mirësi, bi ihsan, e ndjekin rrugën e tyre ashtu siç Allahu subhanahu wa ta'ala don, pëlqen dhe ka obliguar, jo thjesht siç njeriu pretendon. Ostaqim kama umirta, drejtohu si që je urdhëruar, bi ihsan, ndjek ashtu si që je urdhëruar, dhe duke qenë i sinqert në ta. Ndryshe vepër nuk quhet vepër ihsani, mirësie, përveç nëse ajo ka plotësuar këto dy kushte, ndjekje të dispozitës, argumentit vetar, qala Allahu, qala Rasuluhu, ka thënë Allahu, ka thënë i dërguari, qala sahabatu, kanë thënë sahabat, rruga e tyre, walladhina ittaba'uhum bi ihsanin, dhe ata që i ndoqën ata në rrugën e tyre të besimit, dhe ndjekja e tyre ishte me mirësi, që do thotë ndjekje mbi bazë të argumenteve e duke qenë të sinqert në këtë pasim, radhiyallahu anhum. Allahu azza wa jalla është i kënaqur për këtë, është i kënaqur ndaj tyre, dhe ata besimtarët janë të kënaqur me Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtë rrugë e ndoqen me besim, dashuri dhe kënaqësi ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Të gjëri, Allahu subhanahu wa ta'ala ka përgatitur për këta besimtar të sinqer, të cilët qëndrojnë në rrugën e besimit e të sinqer deri në vdekje, a'adda lahum jannatin, ka përgatitur për ta xhennete. Te gjiri rrjedhin poshtë këtyre xheneteve kopshteve, tahtahal anharu, poshtë këtyre rrjedhin lumejt, khalidine fiha abada, do të qëndrojnë në këto kopshte, në këto xhenete të përhershëm, dhalika al-fawzul azim, e kjo është fitoria e madhe. Transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi në librat e tyre të sakt nga Abdullah ibn Mes'udi radiallahu ta'ala anhu wa arda, i cili thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, khairun nasi qarni, thumma lëdhina jalunahum, thumma lëdhina jalunahum, thumme
يجيء أقوام تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. نيرزيت مدمير يان أتا تتسلت يان نبريزين نتتسلين أون يام نتا ما پاس është brezi që vion e më pas është brezi që vion. Këto janë tre brezat e zgjedhur në shoqërinë islame. Thumme yaji'u aqwamun, më pas vin njerëz, popuj, grupe njerëzish, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu. Njerëz të cilët nuk janë të drejtë në rrugën e tyre, nuk janë të drejtë në fjalën e tyre, nuk janë të drejtë ashtu siç duhet në veprat e tyre, dhe nga shenja e kësaj mos drejtësie dhe mos ullëzimit është dëshmia e ndonjërit për tyre, thuhet përpara betimit apo betimi përpara dëshmisë, që ka për qëllim për treguar se nuk ka shumë rëndësi se çfarë don ti të them, të betohem, të dëshmoj, të dëshmoj, nuk kanë frikë se çfarë nxjerrin nga goja, hak apo batil, e drejt apo jo e drejt. Kur vinë të njerëz, vinë pas këtyre brezave, vinë pas këtyre brezave, kanë ardhur pas këtyre brezave në masë, po kanë ekzistuar një pjesë nga të njerëzit në brezat e zgjedhur, por me pakicë, dhe për këtë arsye, kur themi ne ndjekim të parët ta, vendosim një cilësi të devotshëm, selefuna as-salih, ndjekim të parët ta të devotshëm, ndodhë që në mesin e asajt, kohë e historie të këtë pas njërës të devijuar, por nuk ka qenë shumica dhe nuk ka qenë pjesë e umetit të zgjedhur, e të ullëzuar, e pasuës sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Khairun nasi qarni, njerëzit më të mirë janë ata të cilët janë në brezin në të cilin jam unë në të. Që ta kuptosh peshën e sahabëve, peshën e sahabëve të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, dhe se rruga e tyre është fe, walladhina ittaba'uhum, dhe ata që i ndjekin, ndjekin qëpa rrugën e tyre, ndjekja e tyre është fe, pasimi tyre është fe, dashuria e tyre është shenjë e besimit, dhe urrejtja e tyre është shenjë e nifakut, hipokrizis, kështu pejgamberi alayhi salatu wa salam na ka treguar. Ayatul imani, hubbul ansari, shenja e besimit është dashuria e ansarve. Wa ayatu an-nifaqi bughdhu al-ansari, dhe shenja e nifakut, hipokrizis, është urrejtja e ansarve. La yuhibbuhum illa mu'min, këtëm pejgamberi alayhi salatu wa salam nuk i don ata askush tjetër vetëm se një ai që është besimtar. Wala yubghiduhum illa munafiq, ai që urren ata është vetëm hipokriti. Transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi në librat e tyre të sakt nga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu wa arda, i cili thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: la tasubbu ashabi, mos i shani shokët e mi. فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. موسيشاني شوكت مي سباشا تجي شبيرتي إم أشت دورن دي
nuk arrin asnjëri për jush nga mirësia, dhe nëse shpenzon sa mali i Uhudit me flori, nëse shpenzon sa mali i Uhudit me flori, e shpenzon për hir të Allahut, nuk arrin nga mirësia një dorë si kjo, pra të mbledhura bashkë dy durët, mirësia, nëse do të apenshonim, të merrnim nga një thes mirësie, një dorë të tillë e as gjysmën e saj. Pra të japësh një mal me flori, nuk arrin gjysmën e dorës të mirësisë që kanë pas shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Njëherë i than Aishës radiallahu ta'ala anha wa ardaha, që ka njerëz që vlasin për shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, derisa vlasin për Ebu Bekrin dhe Omerin. I thot Aisha radiallahu ta'ala anha, a nuk që ditën ju nga kjo? In kata ameluhum, fa ahabba Allahu an la yanqati'a ajruhum. Tha Aisha radiallahu ta'ala anha, u shkëput puna e tyre dhe donte Allahu që mos të shkëputet shpërblimi tyre. Dhe vazhdon shpërblimi tyre, pra ajsa armisht armisojnë dhe flasin padrejtisht apo cënojnë shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thot Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim, وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Qëndrojmë gjithashtu në këtë ajet kuranor, i cili dëshmon për të njëjtin kuptim dhe bazë të rëndësishme, bazë e cila nëse mungon në besimin, koshiencën, jetën, punën e njeriut besimtar, ka humbur rrugën e udhëzimit, nuk është nga pasuesit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me mirësi, dhe nuk është në rrugën e sunetit, ka humbur një humbje të madhe e të qartë e të largët. Në këta jetë kuranor, Allahu Azze wa Gjellë tëtë, wa me ju shakikir rasul, min badi ma të bejje në lehu l'huda, a i që e kundërshton, nuk e pason të dërguajnë Allahut, nuk e ndjek Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, nuk e ndjek sunetin e ti, porosit e ti, fjalet e ti, sallallahu aleyhi wa sallam. Po, është këtë atidi, po, unë nuk do bëjshë, do bëj, si të ma thot mendja mu. Mirë, vazhdoti, po, unë nuk do bëjshë. He refuzon, hapur azi, hadithin e pejgamberit aleyhi salatu wa sallam, ju shakit i rasul, kundërshton, tel kundra, nuk bindet, dhe të dërguarit, të Allahut Muhammedit, sallallahu aleyhi wa sallam, u e të bje, dhe ndjek, rrugë tjetër përveç rrugës së besimtarëve. Wa yattabi'u ghayra sabili al-mu'minin. Nuk ndjek rrugën e besimtarëve. Cilët janë besimtarët e qëllimshëm në këtë ajet kuranor? Janë sahabët, shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Rruga e tyre është fe. Ndjekja e një rruge tjetër përveç rrugës së tyre, duke pretenduar se kjo është e përshtatshme për kohën, dhe kjo është ajo që ne në bën punë, nuk jemi në Sahara, nuk jemi me çadra, nuk jemi me dëve, ne kemi arrit në hënë, edhe prallat të tjera si këto, u e të bi gajrë se milin mu'minin, djek rrugë tjetër përveç rrugës dhe besimtarë, në walli hi ma të walla, i japim ati për rrugë, e lem në terezin e vetë që ka zjedhur, ma të walla, të shkoj në hën, o nusli hi gjehennem,
kur të vidi dhe kamerit e zhyzim në gjehennem nuslihi nuslihi al, isla është të zhytësh të përzhytësh të djegësh mirë në zjarën e gjehennem u esa et mësira esa vend e përfundim i keq që është gjehennemi pra të që e beson ndërsa i që nuk e beson do të befasohet kur të fryhet suri dhe të shohi fa idahum qiyamun janë dhurun të qohen dhe të qohen nga vari men bëhadhena min mërkadina hadha hadha ma wa'da rrahman wa sadaqa al-mursalun kush në ngrejti ne nga aty ku ishim kjo është ajo që Allahu ka premtuar dhe të drejtën than të dërguarit Irbad ibn Sa'ria radiyallahu ta'ala anhu në një hadith të cilin e transmeton Imam Ahmedi e Abu Daudi, hadithi është i mirë, hasan. Në një porosi të gjatë, në të cilën na porosit në të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në të cilën na tregon për të ardhmen dhe ndryshimet e saj, zhvillimet që do të kenë njerëzit në devijimet e ndryshmet, me një ishmin kum, fëse e rëhtilafen këthira, kush do tjetoj për jush, do të shohi mos pajtime të shumëta, këtë thot kjo zbën, këtë thot bën, ne jemi në shekull 21, koha moderne, duhet të rinëvojim, dhe njëri thot, duhet të kemi islam ndryquës, sikur ne ishim në një islam verberues, dhe thot, tenuiri, islam tenuiri të e marrin nga iluminantët dhe dun islam me ndriçim sigur ne ishim në arsir pejgamberi alayhi salatu wasalam pikërisht për ta thirrës të humbjes e dalalit na tregon se do të shikoni mos pajtime të shumta shpëtini nga ato rrugë në të cilat thrasin këta shejatin prej njerëzve apo prej xhindve është të kapemi, fa alejkum bi sunneti, kapuni pas sunetit tim, u sunneti l'khulefahin, rashidin, l'mehdin, e mi bati. Dhe pas sunetit të pas asve të mi të drejt, cilët janë shokët e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallem, me nkryje Ebu Bekrin, Omerin, Othmanin, Aliun, radhiallahu ta'ala anhum mu ardahum gjemian. Dhe ndryshe, a i që heqdor nga kjo ullëzim nga kjo rrug, fundi ti, si shka ardhë në rajti në koranor, nuslihi gjehennem, e zhysim atë, e përzhysim atë, e djegim atë në zjarin e gjehennemit, u esa et mësira, dhe është vend shumë i keqë. Lusim Allah, subhanu, të arat në bëjnë atë dhe cilët ku dëgjën fjallën, djegim më të mirë, u akim sëra.